Shqipëria mbyllin një edicion zhgënjues të Nations League, ku fillimisht synonim krejon dhe më pas e mbyllin grupin në vendin e fundit, duke rënë kështu edhe në Ligën C, pra një ligë më poshtë, por çfarë mësuam ne nga ky edicion i Nations League, ku gabuam dhe çfarë duhet të ndryshojmë në të ardhmen? Sot në Sport News kam kënaqësinë që të diskutoj me ish trajnerin e kombëtares shqiptare, profesorin Astrid Hafizi. Profesor, përshëndetje, faleminderit shumë që pranuat ftesën. Faleminderit edhe ju. Vendi i fundit në grupin B1, në këmbëshërimin tuaj çfarë nuk shkoi në Nations League, profesor? Nuk e pritja vendin e fundit, të them drejtën. Por ashtu si u paraqit me unë në që e meritum, vendin e fundit. Sepse vetë neshe të regun, nga neshe ndeshe, të regun që ne kishim disa dopsirë, sidomos lojnë sulmuse. Sidomos lojnë sulmuse. Edhe asirë këto gabime, o kështë këtë veshtërsi nuk o përmisun asirë. Mendoj që skuadrat që kemi pas për balë, të trija këto, edhe Çekia, apo edhe Ukraina, apo edhe Gjorgjia, ishin më të mirë se ne. Total, ne s'fitume si neshe këtu në Tiranë. Do të pranë. Asë si neshe nuk fitume. Dy neshe humje dhe një barazim. Atër bëtë riqujme të fitore që ne pat me edhe ne, me Ukrajinën, apo edhe me Gjorgjin, i qumë dhënë, të momentit, gjitha fitore që erdhen rastisht. Nuk pësojmë gola në fund, profesor, por i pësojmë në fillim tashmë. Ku gaboi treneri Silvinho? A nuk i përgatisim ne më mirë ndeshjet? Dikush thotë që ne kemi mbrojtje, ne kemi pas. Ne mbrojtje kemi mjaft gabime. Ne jemi skuadër, kemi pësu 6 gola. Dhe më zdo në neshe kemi pësu 1 gol. Dhe kemi shenu 4 gola. Pra, nuk e di ku më të vejmë, ku kena piken më të fort ne. A kemi të sulmit, atë mbrojtjes. Unë në që asë njerën. Nuk ka një lidhje, nuk ka një gërshetim. Dhe këte i të takon trajnerit, drejtuesit. Me sa kuptoj, edhe me sa kam arritur të kuptoj, ai nuk njeh lojtarët, domthonë forcën e tyre ku ka. Ka lojtarë që kanë disa dhunti dhe aftësi në disa pozicione tjera, këy vend pozicione tjera. Koha ka tregu her pas here lëvizje të tilla që i gabon ndoshta për një detyrim, jo se don kë vet, apo edhe me skemet që përdor. Një skemë përdor, të vazhdimisht që kemi luajtur një skem. Alternativa tjera, ose i themi në plan B, nuk ka. A mendoni ju se është trajneri duhur Silvinho për të na drejtuar ne në eliminatorët e botërorit? Trajnerët e tillë, me këtë karakter që nuk guxojnë, nuk rrezikojnë, kanë frikë nga humbja, nuk kemi nevojë. Drejtimi i këtij skuadre në këtë formë për ne nuk duhet jetë. Se niveli i lojtarëve është mjaft i mirë. Ka edhe vende aty për të korrigjuar, por të kesh një këtë nivel lojtarësh, mos arrish asgjë. Kjo është sot duke pas parasysh atë që asë në vendin e dytë nuk dolme, asë në vendin e tretë nuk dolme, po të fundit. Pra kjo është një diçka të cilin për mu gabimi kryesor është i këti, normalisht. E të sot nuk mund të thushti 50 me 50, gabimi edhe jemi, gabimi lojtarëve. Mos ka kalot topin lojtarëve, mos i shqit shpet, për mendimin tim. Trajneri ka një kurajo, ka i përgjësi, jo ky trajner, po gjithë trajnerët e botës që ne kemi pa, marrin kurajë, gabojnë, siç gabon kushdo, faji është i imi. E merr përgjegjësinë. Ky asnjëherë nuk ka marrë përgjegjësinë. Profesor, a mendon se Liga e Kombeve ishte një test i mirë, po themi, përpara botërorit, pra dhe a mendon se pozicioni që ne ndodhemi tani në Ligën e Kombeve në vendin e 4, që ramë edhe në Ligën C, është një kumban alarmi? Ai që e kupton po. Për 2026 në botërorit për ne, qose nuk vetë gishti, nga drejtuesit e federatës, për zgjedh personin e duhur, që duhet, shpenzosh i qike dhe lek ma tepër, sepse një trajner i mirë, me CV, kuptohet që ka dhe edhe pjatësin e ka mërë të lartë. Pa jo trajner që ato marin ma tepër të dëne, ne kemi bëmë e emën, do thush që i kam pjatësin e lartë. Gjej, ashtu si që marin skuadra tjera, ashtu si që lujti Gjorgjia në kampionat Europian, ashtu si që lujti Turqia në kampionat Europian, ashtu si që lujti Romania në kampionat Europian, para që Ukraina u eliminu me 4 pik, me 4 pik u eliminu Ukraina në Europian. Pra, ne s'kemi rritë, ne s'kemi të ba asë një gjë, vetëm që im krenari se do në të katët në grupë në Europian. Se kështu fillon kjo, euforia, me kam në ajer, nuk kemi në tokë, jo lutme me skuadra, pa të skuadra s'para që në rëzgjohë për mendimin tim. Pra ne kjo na lambrapa dhe sot për e vujmë sot.
në grupin që kemi, që nuk është grupi ferrit, sa është grupi ferrit, kush e përmend që grupi ferrit gabon. Por ato ishin më të mirë se ne. Ato merituan edhe kush kuma. Pse ka treneri Silvinho kaq të vështirë të ndryshojë? Pra, i besoj sërish Asanit një vend titullari dhe pse nuk ishte në kushtet e tij më të mira. Ndërkohë nga ana tjetër, Myrtë Ozuni nuk luan titullar sërish, edhe pse ka qenë nga më të mirët e Granada, më i miri po them, lider në skuadrën e tij. Më thën duket sikur ka krijuar atë një mbëdhjetshën e tij në kokë dhe vetëm në momentin që ka ndonjë mungesë të rëndësishme, duhet ta zëvendësoj, po themi si në rastin e mbrojtjes. Edhe në sulm, pse nuk i beson pra Uzunit në këtë rast, ose pse nuk ndryshoi Asani, nuk ishte 100% në ti Asani. Kur ne kemi alternativat të tjera dhe nuk janë lojtarë, po themi që i kemi marë, hajde për të zëvëndësuar. Kemi lojtarë shumë të mirë dhe në stol. Ai krijon një grup lojtarë se cili nuk e di, po nuk jam shumë i bindur. Ai i zgjell vet, ai zgjell vet, apo ja bin tjerët. Ka disa grumbullime të pakuptimta. Nuk mund të largosh një lojtar ose e largon një lojtar me përvojë shumë 33 vjeçar, pastaj marr një lojtar përsëri me përvojë 33 vjeçar, po të njëjtën moshë. Unë mendoj që niveli i lojtarëve duke pas parasysh është më i lartë se i trajnerit. Është më i lartë. Do ta pranoj vetëm në pikë pyetje që shofesh Aslani, duke mos u aktivizuar rregullisht tek Interi. Ka lënë disa aftësi, mundësi edhe disa mangësit e loja ti, të fantazia, të krimtaria, të gjujtë e të Aslanit, nuk jam e shku të tifozat atje topi. Ne kemi pa goditet. Po duke dalë jashtë lojet, jashtë vetës vetë, edhe mos ja gjithë vendet shu si duhet. Pra, a Aslani, a Ramadani, të dy, paka shumë me martë njëtë dëtyra. Ka gabimet të tila, gabimet tila për sëri e shofë në vendosit në mërojtjes. Leti këthejmë i kraut majtë, se se cili ka dësa idejën e të mira për mitaj, ashtu se ka më dhunë. Po këtu kemi pas defektet edhe shënimin e pjesës madhe dhe pësimit golave nga këkra. Bastoni me Italinë atje në golin e partë tjenë me kokë, si për këti kërcej me kokë. Këtu erdi këtu në momentit tjetër të golit, për sëri si për ti, kaloj topi që e pasoj topin me Ukrajinin edhe shënë e këtë jetë e gollin e dytë, më zgabohem, kështu ishte. Ky nuk i ka këtë cilësi për të ndeshë shumë mrapa, pse se e mundësim për të kalu për para. Êshtë e jotja, ti si trajner, ti do të mandërsh këtë punë. Ky se ka në është atë, ka një farë në nglezhimit, në veprimet mërojte, teknike është shumë mirë, punën mirë me të majten, pse si e pak shtyje nga meze e në sëllën për para. Pra, ti studioj, ti është punë e jodë si trajner. Pse si e më përpërsi këtë lojës, e vendos një tjetër që është më në mërojtje. Sa tu i kemi pas, disa gjana. Pra, këto janë disa veprimit e cilat, ti s'pe kupton që edhe Bajrami, në atë kraun e majtë që ti po e zëvendëson me Seferin, nuk është vendit ti, a i si lojtarë, nuk mund të thojnë ty që unë grunë këtë vend. Zdo lojtarë të ku në vendos e trajneri, që ishtë përmenin edhe intervjisa e fundit e Ozunit, apo ti tjetërin. Por ti e kupton, ti duhet e kuptosh që cilësish ka. Dhe Bajrami është lojtar që i vjen nga mesi, nga mrapa sulmusit kryesor. Ka aftësi, ka zgjuarësi, ka asist mirë, ka goditje. Ti e vendosa në matan, pas të kujtoa që, po neshin e parë, pas të që ne me qekin nuk lyti mirë, e lanë stolë. Boni edhe gabimin tjetër pasaj. Të e lanë stolë që aji nuk të kryua detyrë, po mund të kryun këtu. Edhe puna të rëgoj që kur u fut kë, fillej disa levizje, fillej disa pasimit topil. Pra ne unë përthëm që kjo është një mos njohje. Unë the mos njohje e lojtarve tanë nga anë trajnerit. Profesor, si është të ardhme në afërt? A mendon realisht se mund të kualifikohemi në botëror? Por të i faktit që ne nuk njohim rivalet, pra. Ne kemi grupin tonë, duke parë grupin, cilësit, dhe gjithë pjesën që ne kemi aktualisht. Si është? Problemi i kësaj arritin në mendon që është shumë i vështirë. E para është që vetë rëgullore e praqetik, vetë 12 skuadrat e parat grupeve, po mendojmë që 6 janë me 5 skuadrat dhe 6 janë me 4 skuadrat, do dalin direkt në botëror. Të dyta do bëjnë një play-off për 0-4. Se ti e dyta s'mund dali shkur në grupë, duke pas prasysh që kush janë. Vetë në mrekulli mund të bëjtë, se futbol është. Unë i gjoj duke fillu nga kokët e
institucionit futbolit ton, fjala parë, sa hidhet shorti, do dalin vend parë. Duke fillu nga presidenti me radhë që ata s'kanë lidhje me këtë punë kuptimin e saj, s'do të kenë. Fjala i takon trajnerëve, drejtuesit që duhet për atë punë. Nuk duhet të klasim si tifoza. Tifoza dhe unë duhet që të dali i pari në grupë. Sepse jam shqiptar, jam sportdash, e ndjekur skuadrën, sakrifikoj për këtë punë, nuk të flas si duhen. Po ti që jeni drejtuesi, edhe kjo injektohet, do dalin parë dhe fillon vetë një stres lojtarëve, të cilin ti s'arrin. Atë çfarë do thonë, nga vendi i parë ti shkove i fundit. Që edhe unë nuk e pritsha, me të thonë drejtën, po ja që. Duhet të jemi shumë të kujdesshëm për këtë punë, dhe puna parë për të menduar për 2026, tre viza, unë mendoj që duhet vudor, duhet zgjedhur te koka drejtimit që është trajneri, duhet në rishu. Pa diskutim. Edhe me një kosto të rëndë financiare. Profesor, unë të falenderoj shumë, ishte kënaqësi të kisha sot në Sport News. Faleminderit.